Në zbatim të planit të masave, gjatë 12 orëve të fundit janë evidentuar dhe goditur 2 raste të lëvizjes me armë zjarri dhe lëndë narkotike, si dhe një rast i mbajtjes së armëve të ftohta. Janë sekuestruar 2 armë zjarri, 1 kalashnikov dhe 1 pistolet, municion luftarak, 4 armë të ftohta, lëndë narkotike kanabis, 2 automjete dhe 5 celular. Janë vënë në pranga 5 shtetas që i mbanin këto sende në automjete dhe banesa. Në vijim të kontrolleve për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarive kriminale, shërbimet e forcës së posaçme Shqiponia në bashkëpunim me sektorin për hetimin e narkotikëve të DVP Durrës dhe patrullat e përgjithshme të komisariateve në varësi të DVP Durrës, bazuar në informacionet e siguruara për disa shtetas që posedonin armë zjarri, armë të ftohta dhe lëndë narkotike, në zbatim të detyrave të planit operacional siguria, zhvilluan një sër kontrollesh të befasishme. Gjatë kontrolleve, shërbimet e policisë kanë ndaluar në Sukt automjetin me të cilin udhtonin 3 shtetas. Gjatë kontrollit në automjet u gjetën 1 armë zjarri Kalashnikov, 3 karikator dhe 17 fishek, ndërsa drejtuesit të automjetit, shtetasit SM, gjatë kontrollit fizik ju gjet një sasi lënde e dyshuar narkotike kanabis. Në kuadër të hetimeve për këtë rast u krye kontroll në banesën e shtetasit JH, ku u gjetën 3 armë të ftohta, 2 mjete prerëse dhe 1 dorez metalike. Në vijim të veprimeve u arrestuan në flagrancë drejtuesi i mjetit, stetasi SM 29 vjeç, 2 pasagjerët, shtetasit FS 25 vjeç dhe BB 25 vjeç, të 2 banues në Sukt, si dhe shtetasi JH 31 vjeç, banues në Kuçov. Vijojnë hetimet për dokumentimin e plotë të veprimtarisë penale të këtyre shtetasve. Po gjatë kontrolleve të befasishme në lagje numër 14, shërbimet e policisë ka ndaluar për kontroll automjetin me drejtues shtetasin ZK, të cilit i u gjet një armë zjarri pistolet me krerë me 6 fishek. Në vijim të veprimeve për këtë rast u arrestuan në flagrancë shetasi ZK, 20 vjeç banues në Durrës, si dhe u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin MB, 23 vjeç, banues në Shkozet, pasi dyshohet se ka pasur dieni për këtë rast, por nuk ka kallëzuar. Materialet procedurale ju kaluan prokurorisë së Durrësit për veprime të mëtejshme. Zbatimi i detyrave të paracaktuara në planin operacional të gëduar siguria vijon.